Para si ke kanë. Takoj Noizy, takoj Noizy në plak, se Noizy e djali mirë vdek familja. Rëpte mu nga bo gabim o shoku, po Noizy është djalë, rëpte mu dhe me kam tokë o shoku. Po ne e ka pru zoti more, e ka bo lek e sene. Po ne jena budalle o shoku se A ta them unë ty, a ta them unë ty, sa ka momentalisht. Po, ho, e di mërë burë, e di pak a shumë, më plak, e ka esë shumë naltë e shoku. Po ja ta them unë ty, s'ke pse. Ah. 50 më. Qia motrën pjo. Ka hec shumë rëpte, Allah ja po zoti. Ka punua, e ka punua shoku rëpte motrë, tash ka s'ka fiku shumë. Po vlla, një gjë mu mos besoj njëri tjetër. 50 më. A bra, shumë naltë e burë, shumë naltë rëpte motrë. Edhe është kontar o shoku, rëpte ka Allah dhe rëpina rrit me këngë të tij. Me thonë drejtën, gjithë Shqipëria, kuptoni, i ka desh edhe i do këngë të tij. Unë s'di pse këto marrë. Po ti ke gabim ti se ti nënë motë, ti kishe pas shumë lek, po ti ke me një si puna e emër, plak, kena pill thom sa i gjojmë, s'kena qiqi motën, dale që dale. Hajde vllai se është me risk çdo gjë. Po, është ka shkruajt i madhi zotër, si ka t'jena mirë me shtetë burr, e ti na jashtë. Ja si ke kanë. Takoj Noizy, takoj Noizy në plak, se Noizy e djali mirë vdek familja. Rëpte mu nga bo gabim o shoku, po Noizy është djalë, rëpte mu dhe me kam tokë o shoku. Po ne e ka pru zoti more, e ka bo lek e sene. Po ne jena budalle o shoku se A ta them unë ty, a ta them unë ty, sa ka momentalisht. Po, ho, e di mërë burë, e di pak a shumë, më plak, e ka esë shumë naltë e shoku. Po ja ta them unë ty, s'ke pse. Ah. 50 më. Qia motrën pjo. Ka hec shumë rëpte, Allah ja po zoti. Ka punua, e ka punua shoku rëpte motrë, tash ka s'ka fiku shumë. Po vlla, një gjë mu mos besoj njëri tjetër. 50 më. A bra, shumë naltë e burë, shumë naltë rëpte motrë. Edhe është kontar o shoku, rëpte ka Allah dhe rëpina rrit me këngë të tij. Me thonë drejtën, gjithë Shqipëria, kuptoni, i ka desh edhe i do këngë të tij. Unë s'di pse këto marrë. Po ti ke gabim ti se ti nënë motë, ti kishe pas shumë lek, po ti ke me një si puna e emër, plak, kena pill thom sa i gjojmë, s'kena qiqi motën, dale që dale. Hajde vllai se është me risk çdo gjë. Po, është ka shkruajt i madhi zotër, si ka t'jena mirë me shtetë burr, e ti na jashtë. Ja si ke kanë. Takoj Noizy, takoj Noizy në plak, se Noizy e djali mirë vdek familja. Rëpte mu nga bo gabim o shoku, po Noizy është djalë, rëpte mu dhe me kam tokë o shoku. Po ne e ka pru zoti more, e ka bo lek e sene. Po ne jena budalle o shoku se A ta them unë ty, a ta them unë ty, sa ka momentalisht. Po, ho, e di mërë burë, e di pak a shumë, më plak, e ka esë shumë naltë e shoku. Po ja ta them unë ty, s'ke pse. Ah. 50 më. Qia motrën pjo. Ka hec shumë rëpte, Allah ja po zoti. Ka punua, e ka punua shoku rëpte motrë, tash ka s'ka fiku shumë. Po vlla, një gjë mu mos besoj njëri tjetër. 50 më. A bra, shumë naltë e burë, shumë naltë rëpte motrë. Edhe është kontar o shoku, rëpte ka Allah dhe rëpina rrit me këngë të tij. Me thonë drejtën, gjithë Shqipëria, kuptoni, i ka desh edhe i do këngë të tij. Unë s'di pse këto marrë. Po ti ke gabim ti se ti nënë motë, ti kishe pas shumë lek, po ti ke me një si puna e emër, plak, kena pill thom sa i gjojmë, s'kena qiqi motën, dale që dale. Hajde vllai se është me risk çdo gjë. Po, është ka shkruajt i madhi zotër, si ka t'jena mirë me shtetë burr, e ti na jashtë.